por ka thonë më bon për kujtim për brezat që do vinë, për mbar botën për kujtim të mirë. Shembul për besimin e patundur ke Zoti. Kjo ka qenë qëllimi. Waj'alli lisan as-sidqi fil akharin. Më bon mua shembul model I besimit, devotshmërisë, dashurisë madhit Zot për gjithë që do vinë. Tani se Kurani lidhet me aktualen. Nuk ka sot fe qiellore që nuk e don dhe nuk e respekton Ibrahimin. Hebrejt e kanë Teurat në dhjetën e vjetër dhe e respektojnë maksimalisht dhe e marrin shembull të besimit. Kristianët e kanë në dhjetën e re dhe në dhjetën e vjetër profetin Ibrahim e respektojnë e duan dhe e marrin si model. Muslimanët po e po. Se Ibrahimi ka sure, Ibrahim Kuranin vam lartë. Dhe ju plotësu kjo lutje që ka po që më bo mua model, shembull të dashurisë, devotshmërisë dhe respektit dhe të modelit rrugës Zotit për gjithë botën, ka thonë. Ka thonë, aharin nuk ka vënë pengesë. Ka thonë, sa më shumë shkoj, aq më mirë o Zot. Çfarë koncepti është ky? Kur ti bosh një njeri, model mjet, një nga sukseset e mëdha, kur don Zoti dhe ke qenë i sinqert, të lën emrin gjithmonë më gjatë. Dhe ti për çdo kush që të dëgjon emrin, bën i lutje, të merri model, bën atë që ke bëti, ty shpërblimet vijnë pafund. Dhe nuk është ideja të jetosh fizikisht. Ibrahimi alayhis salam ka thonë, "Ti iki Zot për të ngeli shembulli." Dhe sot e kësaj dite ne flasim dhe Kurani flet, Bibla flet, kristianët flasin, hebrejt flasin, muslimanët flasin për pejgamberin e madh Ibrahimin alayhis salam. Kjo është kuptimi, më bash shembull dhe model për brezat.